بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. كان ريت كابيتولي فارجات شبيكيمت أبو نواجد شبيكيمت ليبر التوحيدت كان ريت كابيتولي فواتوري فات فارش كابيتولي ري شفات باب الدعاء إلى شهادة باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. فالتيمة إتلا فلاتس مسلماني دوت تثراس نيرست لشهادة لا إله إلا الله. فشليمي أش شمسلماني دوت تثراس نيرست وم يبادغت للتوحيد من يسوع الله سبحانه وتعالى. أوتوري كتيمة كاسيل أفوت باس تيمس إتلا كاسين فريغا غاشيركو جلاشتو باراكسوي تيمة. Autori ka përmend temën ku flet për vlerën e tauhidit, me cilat mëkate apo gjunaje shlyen tauhidit. Po ashtu ka përmend temën e cila thot se ai i cili realizon tauhidin do të hyjë në llogari, do të hyjë në xhenet pa dhënë llogarit edhe pa ndeshkutë Allah subhanahu wa taala. Po kjo tregon për adijen e madhe dhe të thellë të autorit, ose ja tregon se çfarë ndikje të mrekullueshme ja ka bërë libri tina dhe kapitujve të këti libret, apo temave që i ka sjell në këtë libr. Pra së pare ka përmen definicion se qka është tauhid, pasaj ka përmen vlerën e tauhidit, pasaj cili realizon tauhidit do të hynë gjenet, pa në logari, pasaj ka përmen frikën nga shirku, edhe pas kësojna, pa përmen të thotë se njëri ju do të thras dhe t'ju bëj dave tjerve në këtë tauhid, do t'ju bëj dave tjerve në fjallin la ilahin Allah. Pra, kur gjitha këto gjëra, e që janë shenjat e realitetit të uhidit, pra këto kapitu që i ka përmend më herët autori, janë shenja që të regon se dikosh e ka realizu të uhidin, pra nëse dikosh ka arrit mi kuptu ato, edhe mi realizu në vetën e tina, atër në zemën e tina është arrit realizimi të uhidit, edhe ka arrit dhe thot faktikisht me realizu atë uhid me cilën e ka obligu Allah subhanahu wa taala. Pra i cilë e një që është të uhidit, e din kuptimin e tina, e din vlerën e të uhidit, friksohet nga shirku, edhe jeton gjatë jetës tina drejt me të uhid, do të përqendrohet në këtë të uhid, edhe ik dhe arratisit vej asoj gjës që është e kundër e të uhidit, pra pe i shirkot, atëher, ako mundësi që këj person, ose këj njeri, do thot me këtë, vlerë ka është madhe që ja ka dhënë Allah subhanahu wa taala, me këtë mirësi ka është madhe të kufizohet në veten e tina. Edhe të pengoj ose të ndaloj këtë mirësinë prej tjerëve. Pra të mos njohësoj tjerëve të uhidin apo këtë mirësi që ja ka dhënë Allah subhanahu wa taala. Pra a ka mundësi që realiteti të uhidit në zemrën e këtij njeriu të vendoset e ai do thotë të mos i thras njerëz në drejtën më të madhe të Allah subhanahu wa taala. E që është njësimi Allah subhanahu wa taala me adhurim. Edhe gjithashtu të njësohet apo të veçohet Allah subhanahu wa taala me ato gjëra që janë për veçoritë tina. E që janë do thot atributet e madhështisë dhe cilësitë e bukurisë të Allah subhanahu wa taala. Pra autori Muhammed ibn Abdul Wahhabi, Allahu mëshiroft, po e sjell këtë temë për të treguar se për plotësimit të tauhidit edhe gjithashtu për plësimit të frikës ndaj shirkut është që muslimani mithir tjetë në këtë tauhid. Pa nuk ka mundësi që tauhidit plësohen zemrën e muslimani deri sa aj të thras tjertë edhe të bëjt davet tjerve në këtë tauhid. Kjo është realiteti i vetë shahadetit La ilaha illallah. Për arsye se mithir njës në shahadetin La ilaha illallah do thot është që ti kjo shahadet kuptohet edhe dëgjohet prej tjerëve. Pa që do thot shahadet, shahadet në arabisht do thot që ti do thot me besu atë fjallë, pra me besu fjallë La ilaha illallah, pastaj me shqiptu këtë fjallë edhe me njoftu tjertë për kuptimin edhe domethënien e kësaj fjallë. Kjo është do thot me thonë njeri ju shahadetin La ilaha illallah. Kjo është vetë fjallë a shahadet. Pra, pa tjetër që njeri ju nëse dëshiron me realizu shahadetin edhe me plotësu tauhidin dhe shahadetin është që ai cili
ka përcaktu vetë si muahid, njësu si Allah subhanahu wa ta'ala në adhurim, do tjetë edhe thërës në këtë tauhid. Pra ndaj, pri këto kuptojnë atë përshtatshmërinë, pse ka sjell autori do thotë këtë temë pas temave pararendse. Pastaj gjithashtu këto është edhe një përshtatje tjetër, do thotë më precize, e që ka të bëjnë me temat praparendse, pra ato që vinë prapa, ajo është se autori pas kësoj teme, do thotë i sjell temat tjera cilat gjitha e shpjegojnë tauhidin, i sjarojnë ato pjesët apo detajet e tauhidit. Po ashtu ato janë temat cilat e shpjegojnë shirkun, pra çka është shirk, edhe i sjarojnë detajet e shirkut. Për këtë arsye, davetin në fjalën ose në shahadetin la ilaha illallah është që me thirrë në tauhid, edhe në me thirrë apo i bota edhe të tjerëve në detajet edhe pjesët më të vogla dhe më të holla të këtij tauhidi. Pra nëse kërkuesi dijes, pra ai i cili e kërkon dijen fetare, ai i cili thot vetes që të dhëtë është drejtu në rrugën e Allah subhanahu wa ta'ala, pasi që ti kuptoj temat paraprake që i ka sjell autori, pa ti kuptoj mënyrën më të mirë, pa ta kuptoj tauhidin, vlerën e tij, edhe si realizohet tauhidi, edhe ti kuptoj edhe ti njoh ato gjëra që kundërshtojnë tauhidin, që është shirku i madh, apo gjëra që mangësojnë tauhidin, e që është shirku i vogël, bidatet, mëkatet, edhe këto gjëra të tjera, atëherë këto theme që ky njeri është bërë u bo gati që mi thirë tjetë në këtë uhid. Po është përgadit e u bo gati është i gatshëm që tjetë mi thirë në këtë uhid. Prandaj njeri ju nuk i lejohet që nëse arrin të din një pjesë të dijes apo të kësoj dijes, për dijes të fes të Allah subhanahu taala dhe akides të uhidit, atër nuk i lejohet që këtë dijet të deponoj në gjoksin e tina. E pastaj të mbyllat depo edhe mos ja hap tjerëve, apo mos t'i thirë tjerë, edhe të veqohet me këtë dije. Pa muslimane ka obligim që dijen kjo jap tjerëve, edhe dijen të shpëndajt e tjertë. Pa kjo dije, që është dije e besimit, akides edhe tauhidit, është dijen cilën, do thotë, jenë bashkë për pjesëmarrës gjithë, pjesëtarët e këtë umeti. Do thotë, nuk veqohet vetëm ti me këtë dije. Allah subhanahu taala ka obligim që kjo tjetë e shpëndajt në të gjithë pjesëtarë të këtij umeti. Prandaj ai i cili e din një pjesë soj dije, e ka obligim do thotë që më shpërndo ata dhe më thirr nes drejt soj dije. Për arsye se ky umet është umet i davetit. Po umeti on veçohet prej umeteve të tjera, çuçi ka përmendur autori pastaj do thotë argumentet me Kur'an dhe Sunetet për këtë, se ky umet është umet i davetit thirrjes. Kështu ka thënë Allah subhanahu teala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Jo jeni umeti ma i mirë që ka dalë në faqet fëtyrë tokës. Ma i mirë për gjithë umeteve tjera të njërzimit. Ska pas umet ma të mirë se sa umeti i islamit. Pse kështu thot? Edhe e përmenat veqorin, pse e ka bo Allah subhanahu taala këtë umet ma të mirë, ma khajrë se sa umete tjera. Thot të mërune bil marufi vë të nëhona anë il munker. Jo nëni për të mirën e ndaloni nga e keshja. Po kjo është daveti, mi urnu njërët për të mirën dhe mi ndalu nga e keqja, vëtu minu në billah, thot edhe plus, ose parësorë është jo beson e Allahun subhanu atala. Gjithashtu një ajet tjetër thot, vëll të kun minkum ummetun, jedhune i lelkhajrë, dhe tjetë një pjesë për juve, pro si umet, që ju i thrasin njerës në të mirën, në khajrë, i thrasin njerës në khajrë, vëll e mërune bil marufi, vëll e nëhëune anil munker, thot edhe unojnë për të mirën dhe ndalojnë nga e keqja. Wa ulaika humul muflihun. Sot këta janë ata persona që kanë shpëtu. Këta janë ata persona që do të shpëtojnë në ditën e gjykimit. Edhe dinë gjithë surën Asr, ku Allah subhanahu taala betohet në kohën e fat wal asri, pasha kohën, innal insana lafi khusr. Sot vërtet njeriu është në humbje të madhe. Po njeriu si njeriu, si qenë është në humbje të madhe. Illa alladhina amanu, por është atyre që kanë besu. Wa amilu salihati, dhe kanë bërë veprat mira. Më të vasau bil haqqi, edhe kanë këshilu njën i tjetërin në të vërtetën. Më të vasau bil sabri, edhe kanë këshilu njën i tjetërin, do thotë në sabër. E kanë këshilu njën i tjetërin që me duru në këtë vërtetë. Po kjo është thirrja, kjo është daveti. Që me thirrë njën i tjetërin na dije që e dim. Po me të regu gjërat me cilat është të knoqën Allah subhanahu teala, më edhe gjërat me cilat Allah subhanahu teala zemrohet apo i dhrohet nëse ne i veprojmë ato. Kështu që, pra nuk i lejohet muslimanit që nëse e din një pjesë dijes me hesht ndaj saj.
Pra nëse i shetë që njerës të ka nevoj për adije, nuk i lejohet që muslimane me heshtë, edhe mos me folë adije. Kjo në përgjithsi, edhe në veçanti, dhe thot nuk i lejohet me heshtë edhe mos përshmëndo adijen që ka të bëjë rrëth akides edhe të uhidit. Pa muslimani nuk e ka të leju me kjo. Nëse aje vepran këtë, atëherë e kalon, do thot edhe ka praktis një obligim shumë madhor, cilin ja ka obligu Allah, subhanu wa ta'ala. Bile, do thot imani njeriut, besimi njeriut nuk plotësohet, përveç se kur fillon ai me thirr njerëz në tauhidin e Allah subhanahu taala. Atar kur fillon me thirr njerëz tauhidin e Allah subhanahu taala, këtu ka filluar të plotësohet imani. Prandaj patjetër që së bashku me tauhidin, edhe me realizimin e tauhidit dohet që shoqërohet edhe thirrja e tjerëve në këtë tauhid. Kështu që njeriu nuk i lejohet me thonë që mua mjafton vetja ime. Unë kam obligim të kujdes për veten time dhe do thotë nuk i kushtoj rëndësi tjerëve. Për kundrazi, do të këto e thonë disa për ignorantëve, apo disa për tazve, që cilët do thotë nuk kanë ambicie të larta dhe do thotë me fillu davetën në një thirrje të thjeshtë në fenë Allah, subhanu wa ta'ala. Ne theme, për kundrazi, te kjo obligim s'pari për, më kujdes për veten tonë, mirë po pas, saj, do që do thotë t'i thrasë edhe t'i thrasësh edhe tjertë në fenë Allah, subhanu wa ta'ala. Pse se nëse kufizosh vetëm brenda vetës sane, atër te ke lonë një obligim të madhë, në obligim madhur, cilën të kalo obligim Allah subhanahu teala dhe për cilën do t'japësh llogari para Allah subhanahu teala. A ke kry këtë obligim apo nuk e ke kry? A ke qenë në vend këtë obligim, këtë detyrë, apo ke qenë neglizhent? Edhe gjithashtu nëse e lën këtë obligim, atëherë ti do të ekspozosh hidhrimet dhe zemrimet Allah subhanahu teala. E kur Allah subhanahu teala hidhron ndaj teje, atëherë dihet cili është rezultati. Po pasojnë dëshkimin në këtë dunjë edhe në ahiret. Po për kësa e kuptojnë atë për shashmërin, aso për shtatjen pëse autore e kasil, do thot pas tema dhe para rëndëse temen që njëri ju do të t'i thras tjertë në fene Allah të apo në shahadin e la ilahin Allah. Sot e shohim që shumë për njëzve cilët e atribuon dijes, që i thonë vetës janë kërkus dijes, apo i thonë vetës janë edhe djetar, do thot heshtin ndaj akideve dhe besimeve të prishura dhe të kotave të njerëzve. Heshtin kur do thot xhamia ndërtohen për mi varë dhe njerëz i adhurojnë ato varë. Edhe nuk e thrasin tjerë tauhid dhe nuk i paralajmërojnë pikë këtij shirku. Edhe thonë që ne do thot po kufizohemi dhe po na mjafton, do të pikushojnë rëndësi vetë vetes tonë. Po këto themi që ata kanë lënë pas dore edhe kanë humbë obligim të madh, celin janë obliguar Allahu subhanahu teala. Sikur kërkues të dijes, hoxhallart, edhe dietarët ti kushtojshin rëndësi, po ti obligimin, celit ja ka obligu Allah subhanahu wa taala pra thirrjes në tauhid edhe paralajmërimit prej shirkut, po në gjitha vendet e botës, atë gjendja e muslimanëve sot kish më qenë krejt ndryshe. Gjendja e muslimanëve sot kish më qenë krejt tjetër. Pra arsye se sot në shumicën e vendeve muslimane shirku i madh vlen. Po në shumicën e vendeve muslimane shohim që do thotë po ndërtohen xhamiat për mbi varre. Po ndërtohen ato vend vizitat e shirkut. Ku njerëz shkojnë vizitojnë dhe bojnë shirk Allah, subhanu wa ta'ala, edhe po derdhet pasuri, pare e madhe në ndërtime të tyre. Bile, do thotë në këtë po ndihmoni edhe shumë për shteteve të ju besimtare. Sësa ata e din që, do thotë me këtë i devijojnë musliman për rrugës vërtet, për për fejës cilën e ka zbritë Allah, subhanu wa ta'ala, të pejgamberi tina. Edhe me gjithë këtë, do thotë musliman po heshtin, edhe nuk po flasin rrës kësoj dukurije të keqe. Pra nuk po i flasin njerëz tauhid dhe nuk po i paralajmërojnë për shirkut. Kjo vërtet është një rrezik i madh. Cilën e ka godit umetin, do një keqe e madhe cilën e ka godit umetin. Pa në gjitha këto luftra, do në këto fatkeqësi, poshtrime, nëshmime, do të kjo uri e madhe që i ka godit disa, ose shumë prej vende muslimane, rezultati i sajnë është kjo. Do në praktisi edhe heshtja ndaj shirkut. Do në kur musliman e praktisi në thirin e tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, edhe nuk i paralajmërojnë tjetë për shirkut, atër vinë dëshkimet edhe do thot sprovat prej Allah subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo është për çështjeve më të rëndësishme. Pra, si se shumë prej, atyre që është thamë marë që i atribuon dijes për vendeve muslimane, e pranojnë thirin e tauhid mirë po në mjërë të përgjithshme. Pra, ta thrasin tauhid mirë përgjithshme. E kur njën puna që mi përmen ato detajet e tauhidit, e mi përmen detajet edhe pjeset më dvoglë edhe më të hollë të shirkut të madha po dvoglë, ata ndalim këtu. E thonë jo, na nuk thrasim këto gjëra pse? Sepse pastaj bojmë përqamje mes umetit.
Do në pasaj njështë për në armisojnë edhe për largohen prej neve. Po këto dalonaj davete dhe thirja e këti Shekhu Muhammed ibn Abdullahabit Allah më shiroft prej krej tjerve. A e se është se a i ka thirë në shahadetin La ilaha illallah me thirje të detajuar. Do t'i ka përmend detaje se si do të realizohet shahadetin La ilaha illallah. Nuk i ka thirë në njërë përgjithshme ose në njërë përmbledhur. Që është dhe pojnë disa për i thirë sa rësat. Pa ata, për mi mashtru tjerë, thonjë, ose kur t'i thu, kur t'i akuzoj shte, pse nuk po fonjë për të uhidin, edhe pse nuk po paralemërojnë, ndaj shirkë, thonjë, jo, ne i kushtuajnë në nësi të uhidit. Edhe gjithashtu të regojnë në rrezikun e shirkut. Mirë po, kur e shikon të uhid, davetin e ty, në thirin e ty në këtë uhid, është do thotë thirje vetën njërë përmbledhur, përgjithshme. Nuk i përmenin detajet se si do të realizohet uhidit. Gjithashtu nuk i përmenin ato pjesët e vogla dhe detajet e shirkut për i cilave do të largohet njeriu. Për këtë arsye, kë imam Muhammed ibn Abdulahabi, Allah mëshiroft, në disa prej librave ti që i ka shkru, e ka përmen këtë qështje. A kuja ka tërgu, do thotë librat e ti në disa prej djetarve, dvenë në ndryshën në islam, thotë, mua fekuni alama kult. Jënë pajtu me atë që e kam thonë une, pra e kam pranu si të vërtet. Ua khalefuni fimes eletejnë, mi bëllon më kam kundështuar në dy qështje, dy mesele. Fimes elit të këfir, ua fimes elit të lkital. Thotë, më kam kundështu në meselën e të këfirit, e në meselën e luftës. Pra ata nuk e kam pranu se a i cili, do thotë, e bën, ose e vepran njënë për këtyre, pjesëve të shirkut madhë, është bëjë qafirë. Do thot edhe ka dalë prej fejtë Allah s.w.t. Këto nuk e kanë pranu. Po nga thonë ajo që po thutu i është e vërtet. Po në thirja, në të uhid, thirja, ose ndalimi prej shirkut, mirë po, kur ka orë punës a janë që a firë, apo jo, ata cilët mojnë shirkë, thot këtu më kanë kundërshtu. Nuk kanë dosh me pranu këto. Pse? Se pasaj nëse e pranojnë to atër, i shboni ndarje, apo do thot njerës, në këtë qështë e fillojnë, do thot që ty me të armisu edhe mundohë prej te, me distancu me të bojkotutit. Gjithashtu edhe meselja e luftës. Po që ata cilët bojnë shirk, shteti islam e ka obligim i luftu ata. Mos më lan, do thot, me bë shirk. Po me gjitha mjetet e mundshme me ndalu shirkun. Po këto janë dy mesele, shkallu i cilës, do në shumica e dietarëve, pasoj kohë, po në kohën kur ka jetu kë imam, kaq imam, Muhammed ibn Abdulahab, edhe që e ka kuptu rrënsisht të uhidin, edhe ka sharu ato gjithashtu rënsisht, do thot me gjitha djetarit e tina, këto e në dy qështje që ata e kanë kundështu, këtë djetar ka shtë madhë. E këto dy qështje do thot janë dy dek, cilat dekzohen prej sharimet edhe thirjes në fjallin La ilaha illallah, edhe gjithashtu thirjes në ndalimin prej shirkut. Pra nëse dikush thret në fjallin La ilaha illallah dhe ndalon prej shirkut, atër pa dyshim do thot që prej kësaj thirje kanë mu dekzu edhe këto dy qështje. E që është meselja të këfirit, edhe meselja, do thot, e luftimit të keqës. Pra me thirë në fjale La ilaha illallah, po në shahadetin La ilaha illallah, kjo është thirje në tauhidin cilën aludon edhe të regon kjo fjale. Edhe gjithashtu është thirje në atë që ka të regon edhe aludon kjo shahadet ka që i madhë e që është ndalimi që Allah subhanahu wa taala me pas shërik, pra me pas të barabartë. Me pas ortak në adhurimin ndaj tij. Gjithashtu në rububie, në zotrimin e tina, gjithashtu në emrat dhe cilësitë e Allah subhanahu teala. Kjo është do thotë ai daveti i detajizuar që do të bëhet. Po në gjitha këto lloje të tauhidit, tauhid rububie, tauhid uluhie dhe tauhid në emrat dhe cilësitë e Allah subhanahu teala. Nuk do të ja do thotë daveti vetëm davet i përgjithshëm apo davet i përmbledhur, vetëm asim tauhidin me ndalu bishirun. Mirë po dohet sharohen gjitha detajet edhe pjesët më tentative. Po kështu edhe ka vepruar autori në këtë librin cilën e ka përfilu. Po pas kësaj teme që thamë më herët, autori i ka sjellë gjitha ato detaje që kanë bënë me tauhidin edhe gjitha ato detaje që kanë bënë me shirkun. E ne inshallah do t'i marrim gjitha ato tema cilat flasin rreth këtyre detajeve. Po për kësaj be kuptojna që kur nuk dohet, do thot njeriu të heshtë. Po kur nuk dohet që njeriu të heshtë edhe të mbuloj dritën e davetin në fjallën ose në shahadetin La ilaha illallah. Pasisht sa është vendos kë shahadet në zemrët e muslimanve. Pasisht a ka zonë vend shahadet edhe kuptimi tina në zemrët e muslimanve po jo,
Kur nuk dohet, do thotë të ndalëm dhe të heshtim në davetin apo në shahadetin la ilaha illallah. Djetari i madhë Mubarak el-Mili, Allah më shiroft, thotë, Fela të rëke në nebiju e të ndide bil ësnami wa hua wahid, thot pejgamin e sasam, kur nuk e ka ndalu para lajmërimin nga adhurimi i idhujve, thot në gjitha gjendjet, edhe atëherë kur ka qenë vetëm, kur ka qenë vetëm, s'ka fos asën si pasu se po ndjekës tina. Fa aja ka fillu davetën e fjallën la ilaha illallah. Wa la dhahele anhu wa hua mahsurun bishe abi thalafe së navatin shedidat. Gjithashto thot nuk e ka lanë davetën, në fjallën la ilaha illallah, nuk e ka braktisë ato, nuk ka hesh nda i kësaj thirje, edhe kur ka qenë do thot i rrethuar në ato luginat e Mekës, ato tri vjet e ashpra, që kanë qenë për muslimanë, pra që i kanë bojkotu gjithë banorët e asaj kohë, banorët e Mekës. Pra gjithë e dini, se qëfar vështërsi kanë kanu muslimanë. Me gjithë këtë thot, pejgamberi sa sonë nuk e kanë ndalu davetin e tauhid. Gjithashtu thot, wa lanesi e hu, wa hu muhtefin fi hijrati hi, wa l'adu u mushtedun fi talabi hi. Pra gjithashtu nuk e ka harru thirën e tauhid, kur ka qenë duke u shih gjatë hijret e tina, kur ka qenë duke u shih prej armijve, thot edhe armi, ku do thot ka qenë me këngullje ka lypë që me nëzonë pejgamberi sa sonë gjallë apo të vdekur. Wa la qata'a al-haditha anhu wa huwa zahirun bi madinatihi bayn ansarihi. Gjithashtu thot nuk e ka ndërpre të folë rreth tauhidit, edhe kur ka qenë, do thot kur ka triumfuar në Medinë dhe ka qenë mesën e ndihmtarëve, po mesën e shokëve që kanë ndihmuar banorët e Medinës. Ashtu nuk e ka lënë tauhidin, edhe po thirrën tauhid pejgamberit sa. Wa la ghalaqa bab al-khawd fihi ba'da fath Makkah. Gjithashtu thot nuk e ka mbyll derën e angazhimit edhe thirrës tauhid pasi që e ka hap edhe ka shliru Mekën. Wa la iktafa bi talabi al-bay'ati 'ala al-qitali 'an takriri 'ardh al-bay'ati 'ala at-tauhid wa nabdh ash-shirk. Gjithashtu thot kur e ka marr atë besatimin për shokët e tina. Po që ajo që quhet bej'a, zotimi për besnikëri, po që më u bind pejgamberit sa son. Thot nuk është kufizuar, nuk është mjaftuar që ata do thot vetëm me luftu për pejgamberin sa son, edhe me mbrojt ato me gjitha ato që janë mundësitë e tyre. Mirë po thot, vazhdimisht ja ka përsërit gjatë këti besatimi që ata do thot me realizu të uhidin edhe me mohu apo me kundështu shirkut. Thot, wa hadhihi siratuhu el-mudawwana wa ahadithuhu el-musahaha. Thot, jo e keni sirën e pejgamberit sa son, jetë shkrimin e tina që është shkujtu në për libra. E gjithashtu thot janë hadithet cilat janë autentike. Fëtë të bëha të gjithë të pasdika ma dajna. Fëtë nëse ti i lezon kësiren e pejgamberit sa son dhe këto hadithet, atër kime gjithë vërtetësine asaj cilën ne po e thejme. Fëtë ato që e tha ma herët. Më të fësile ma i gjmelna, fëtë dhe kime gjithë detajet asaj cilët e selëm në mënyrë të përgjithshme. Fëtë kështu pejgamberit sa son, kur nuk ka heshtë ndaj të uhidit. Pra në gjitha fazat e jetës tina, prej fillimit, kërë ka fillu davetin, deri sa ka vdek, pejgamberi sa sëmë gjithmon ka thirë në tauhid, edhe ka ndalu prej shirkut. Gjithmon ka thirë në tauhid, edhe ka ndalu prej shirkut. Është hadithi, në cilën e transmiton Bukhari dhe Muslimi, për Gjabir ibn Abdillahit, cilët i ka thonë pejgamberi sa sëmë, ela turihuni min dhil khalesa. Pa ta nuk më mrahatan mua prej dhul khalesa. Dhul khalesa ka qenë një i dhulli cilë është adhuru një amen. Atër, Gjabir ibn Abdillahi ka marrë 500 kalarës prej fisit Ahmes. Edhe ka shku dhe ka shkatruat i dhullin edhe ka djeg. Edhe kur shkësy të pejgamberit sa son, e kanë përgëzu për këtë, edhe i kanë thonë që e kina lanë atë i dhullin si kur një deve zgjebosur. Në qëllimi është se Arab, kër i ka rozë zgjeba, deveve i kanë lujë me katran, një që mi kalu, do thot zgjeba. Atëherë, do të qëllimi ka qenë që e kanë lonë atë idhullin djegur dhe të shkatrumë, ashtu si kur ajo deve që ka qenë e lujë me katran. Kër e ka dëgju, këto pejgamberi sa son, transmetu si thot, fe berrake ala kajli ahmes, wa rijali ha, khamse më ratë. Atëherë pejgamberi sa son, i ka beku, do thot ka thonë, mashallah, ose Allah i dhash të bereqet kuajve edhe kalorzve të Ahmesit 5 her. Ibn Hajeri kër e komenton këtë hadith thot, wal maksud bi rahat i huna rahatul kalb. Po qëllimi kër pejgamberi sa sami ka thonë Gjabir ibn Abdillahit, apo më rahaton mu prej
Do thot atë idhullit Dhulhule sa ka qenë, do thot rahatia e zemrës. Thot wa ma kana shay'un at'ab ala qalbi an-nabi sallallahu alaihi wasallam min baqai ma yu'badu min dulillah. Thot nuk ka qenë, nuk e ka rëndu më shumë, nuk e ka lodhë më shumë zemrën e pejgamberit sa sa qëndrimi ose ekzistimi aty në gjërave që adhurohen vend Allah subhanahu taala. Gjithashtu thot pe traditës pejgamberit sa ka qenë që kur thot kur është thell në dua ose në lutjen ndaj Allah subhanahu taala ka përsërit 3 herë lutjen. Kjo është e njohur në hadithet e pejgamberit sa. Mi po thot këto pejgamberi sa është lut 5 herë. Thot edhe ka beku, do thot kuajt edhe kalorësit e Ahmesit 5 herë. Kjo të tregon atë rëndësinë dhe domethënien e madhe të kësaj çështje, që është do thot tauhidi, që është gjëja më madhore për cilën njeriu thret dhe cilën njeriu ndihmon. Pra nuk ka gjë më madhore se njeriu të thirrë në tauhidin e Allah subhanahu wa taala. Prandaj ku janë ata të cilët do thot i mësojnë njerëz, ja mësojnë moralet, zohdin, disa prej tyre ja mësojnë edhe politikën, kurse këto ligjërata do thot i japin në xhamit që janë ndërtuar mbi varre. Ose, do thot nuk paralajmërojnë për i shirë këtë dhe detajet e tina. Ose thrasin në tauhid vetëm njërë përgjithshme, nuk i përmenin detajet e tauhidit. Bile ata cilët e veprojnë këtë, ata që thrasin tauhid dhe sharojnë tauhidin e kundërshtojnë shirkun, edhe pasus të shirkut, i qojnë me lagabet më ndryshme, ose i këtojnë me lagabet më ndryshme, ose do thot i ofendojnë e i shanë me gjërat më tullta. Fojnë për shambull, kjo është shumë ngutshëm, pe përshanë ometin. Ose, do të kanë shpëtu komunistat për i tina, e nuk po shpëtojnë njerëz të mirë për muslimanëve edhe nëse ata janë të vdekur. Pra ku është sinqeriteti, ku është realizimi i tauhidit dhe thirrjen e tauhidit? Ku janë ata që thrasin tauhid? Ku janë ata që zemrohen me atë që zemrua Allah subhanahu wa taala? Edhe hidhrohen me hidhrimin e Allah subhanahu wa taala. Pejgamberi sa sa ka treguar në hadithin që transmeton Imam Aliku, Abdurrazzaku, edhe Sheh Albani thotë që është sahih librin e tij në Tahdhir as-Sajid. Thotë Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. O Allah, mos e bëj varrin tim idhull që adhurohet. Ishtadda ghadabu Allahi ala qaumin ittakhadhu al-qubur masajid. Fot Allah është hidhur shumë, është zemëruar shumë ata njerëz që i kanë bërë varret vend falje, vend adhurim. Megjithëse do thot njerëz nuk i dhurohen me idhrimin Allah subhanahu taala. Çka është dashuria dhe urrejta për Allah subhanahu taala nëse nuk është kjo? Po më tregu dashurinë ndaj tauhidit, miqësinë ndaj tauhidit. Edhe më tregu hidhrim edhe zemrim, urrejtje ndaj shirkut, pa ndaj asaj cilën Allah subhanahu taala urren edhe zemron ndaj. Prandaj, pavarësisht sa arrin njohja muslimane ndaj tauhidit, edhe sa arrin përgjigjja tyre ndaj këtij tauhidi, po pavarësisht sa muslimanët e pranojnë këtë tauhid, prapse prap nuk duhet ndal davetin e tauhid. Por arsye se prej natyrës njeriu është çaj është i mangët. Do të mangësia vazhdimisht të shoshron njeriu. E nuk ka mangësi më të madhe se sa mangësia e adopsimit të tauhidit. Për këtë arsye, pejgamberi sa sam ka thirrën tauhid edhe ka ndalu prej shirkut edhe në momentet, do thot, kur umeti e ka rrit fuqinë më të madhe të imanit edhe të unitetit. Po nuk ka pas umetin atë kohë, nuk ka pas fuqinë më të madhe të besimit, të imanit edhe unitet më të madhe se sa para vdekjes pejgamberi sa sam. Me gjithë këtë, 5 ditë para se me vdekë pejgamberi sa sa, transmetohet hadithin sa një muslim, që pejgamberi sa sa ka thonë, po hadithi është i saktë, që transmetohet sa një muslim, ku pejgamberi sa sa ka thonë, që une, do thotë, askën për juve nuk e marë si khalil, si dashur. Po kështu ka thonë pejgamberi sa sa. Pse? Thotë, fe inna Allahe, qad ittakhadhani khalila kama ittakhadha ibrahim khalila. Por ashtu se thot Allahu mun ka marr si khalil, ashtu se ka marr Ibrahimin para meje si khalil. Walau kuntum muttakhidan min ummati khalilan lattakhadhtu Abu Bakrin khalila. Fasi vetë kisha marr dikon si khalil, po si mik, si dashur, sinqert, dikon prej ummetit tëm atë kisha marr Abu Bakrin. Sa pas kësaj thot ala wa inna man kana qablakum ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Sot veneri ata cilët kanë qenë para jush, pro kishtat edhe hebrejt, i kanë bërë dhe i kanë ndërru varret e pejgamberëve tyre si vend falje, vend adhurim. Ela fala tattakhidhu al-qubura masajid. Prandaj sot veneri edhe mos i shndrroni
varrezat edhe varret në vend falje, në xhamia, pra në vend ku kryen adhurimet Allah subhanahu. Fa inni anhaqu min anzalik, se thot unë ndaloj prej kësaj. Pa pejgamberi sa son 5 ditë para se me vdek, kur umeti e ka arrit atë shkallën më të lartë të imanit të autoritetit, prap nuk më ndalet prej davetit të tauhid dhe nuk më ndalet për paralajmërimin nga shirku. Prandaj për këtë arsye, çuçi kemë sqaruar do edhe ndërsa tashmë inshallah, tauhidi, thirrja e tauhidit dhe paralajmërimi ose ndalimi nga shirku ka qenë ai themeli dhe piknisja e davetit në gjithë pejgamberëve edhe dietarëve, të cilët kanë shkuar pas rrugës tyre, ata të cilët kanë qenë pasues vërtet pejgamberëve të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj autori pasojnë a i siel argumentet, pa a siel një ajet edhe dy hadithe me cilat argumenton për këtë temë që e ka siel, pra që muslimane do t'i thrasë tjerë në tauhidin, në shahadetin la ilaha illallah, mirë po për këto inshallah do të vazhdojnë në devësat e arshme. Allahu alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallam.